Shumë prej personaliteteve më të njohur të historisë së Shqipërisë, të cilët kanë dhënë kontribut ndër vite për zhvillimin e vendit, gjenden të shpërndarë në të katër anët e vendit. Mjaft prej këtyre figurave përballen jo vetëm me indiferencën qoftë edhe për mirëmbajtjen e tyre, por edhe duke ju nënshtruar kushteve të papërshtatshme klimaterike, deri edhe në grumbullimin e papastërtive përreth tyre. Për t'i dhënë fund kësaj situate të padenj për këto figura të kombit, studiuesi dhe njëkohësisht një ndër zërat më të fortë për ruajtjen e trashëgimisë kulturore dhe historike të vendit, Auron Tare, është i mendimit se ka ardhur momenti të vihet në zbatim një ide artikuluar që në vitet 30 të shekullit kaluar për ndërtimin e një panteoni ku të qëndrojnë këto figura. Sipas tij, ka ardhur koha që figurat e kombit të vlerësohen për të mos qenë më të shpërndar vende pa vend. Kjo është një ide e diskutuar shpesh dhe në vitet 30, edhe më vonë nga intelektualët shqiptarë, të cilët kanë menduar se vendet sigurisht nevojitet një vlerësim i figurave të kombit, të shquara. Pasi nuk ka më sens që figurat e kombit janë të shpërndara për të varrosur në përlugishte apo në për varreza pa identitet. Kohët e fundit dhe media ka folur dhe ka shkruar shumë për humbjen e varreve të një sër njerëzish të njohur të Shqipërisë. Mendoj që shoqëria jonë ka nevojë shumë për shembuj inspiracioni, shembuj model. Tare vlerëson se është momenti që këto figura të shquara të kombit të futen në statusin e monumenteve të kulturës dhe të mbrohen me ligj. Kjo, sipas tij, do të rrisë nevojën për krijimin e një panteoni. Dhe me ligj, ato nuk mbrohen, sepse nuk janë monumente. Ndoshta ka ardhur koha që një pjesë e tyre të shpallen monumente kulture, që të paktën në ana legjislative të jenë të mbrojtura dhe të detyrohen institucionet zyrtare që merren me atë fushë të kujdesen për to. Pra, mendoj që ka ardhur koha që edhe kjo çështje duhet shtruar me forcë. Tare premton se për këtë ide do të lobohet pranë institucioneve kulturore për ta mundësuar, pasi kjo sipas tij nuk kërkon as shpenzim dhe as përpjekje të majme. Ai shprehet optimist duke vlerësuar se krijimi i një panteoni një ditë do të bëhet realitet. Ne do të bëjmë propozimin dhe lobimin në institucionet kulturore për të parë mundësinë e realizimit të kësaj ideje, nëse mund ta realizojmë. Mendoj që nuk është një shpenzim i madh apo ndonjë përpjekje i madhe, është më tepër çështje vullneti dhe çështje dëshire, dhe mendoj që vullneti dhe dëshira nuk mungon. Mendoj që duhet realizohet. Dhe nëse ka dhe një lloj debati publik, mendoj që do të realizohet.